që ka lejuar me veprime mosveprime. Teksa prezantoi drejtorin e ri të autoritetit kombëtar të ushqimit Agim Ismaili, kryeministri Edi Rama ka lëshuar akuzat të forta për drejtuesit e mëparshëm të këtij institucioni për korrupsion dhe gjobvënie. Sipas shefit të qeverisë, në AKU janë emëruar njerëz partiak e që nuk kanë lidhje me këtë punë. Edhe këtu ndër ju ka plot njerëz që duhet ta kuptojnë vetë që duhet largohen vetë për shkak të faktit se kanë ardhur si rezultat i partive dhe jo si rezultat i në i lidhje profesionale apo i në i lidhje emocionale me këtë fush të vërimtarisë së shtetit që është një fush eminuar nga të katër anët edhe për shkak se AKU-ja është degraduar aty ku s'duhet. Të gjithë drejtorët e AKU-së duhet të rivjen provë dhe një pjesë e konsiderueshme e tyre duhet ikin vetë. Rama u ndal edhe tek siguria ushqimore duke vendosur theksin tek thërrja dhe tregtimi i mishit. Ai paralajmëroi se të gjitha subjektet që operojnë në mënyrë të paligjshme dhe nuk plotësojnë standardet do të mbyllen. Në asnjë vend të rajonit dhe të Evropës nuk therret gjë e gjallë rrugëve. Dhe për gjakun e derdhur në rrugë shkon në burg. Në të gjitha vendet normale. Këtu therrtoret janë nga të katër anët, njësoj si dyqanet që shesin rroba. Mbyllja thertoreve, të gjitha thertoreve, që janë jashtë standardeve dhe që thejnë në rrugë, është plani prioritar i AKU-s për këto 100 ditë. Sipas kryeministrit, të gjitha gjobat që do të vendosen nga kontrollorët duhet argumentohen. Për çdo gjob që do të vendoset, duhet ketë një argumentim shumë të qartë. Përndryshe, kush vë gjob do të largohet më herë nga puna. AKU-ja është një vatër e mbushur me korrupsion. Një vatër e infektuar nga korrupsioni dhe një vatër ku gjobvënia për qëllime korruptive është standard. Natyrisht që edhe mes jush ka protagonist të këtij korrupsioni. Kryeministri i kujtoi drejtorit të sapo emëruar se është në provë dhe jetëgjatësia e tij në krye të këtij institucioni do të varet nga rezultatet. Ketni standard 3.